Përgatitjet kanë nisur ditët e fundit për vënjen në skenë të një tragjedie nga Antikiteti Grek. Fjala është për premierën Hekuba. Kjo është bërë mundur në teatrin Migjeni të Shkodrës nga bashkëpunimi me regjizorin Enkef Zolari, I cili ndonë se jeton në Greqi si emigrant, vitet e fundit ka nisur një bashkëpunim të ngusht me trupën e aktorve të Shkodrës. Bëhet fjalë për Hekuben e Euripidit, është antikitet, është hera e parë që ne punojmë një gjatë të tillë, është shumë e rëndësishme që edhe vetë qyteti ta di, se ne po bëjmë një gjë që ka një peshë më të madhe se herët e tjera. Shpresoj që ne këtë peshë ta justifikojmë, kena marrë përforcime nga Maqedonia e Veriut, kemi Adem Karagen, I cili është aktor në Shkup, nërko banë edhe drejtorin teatrit kombëtar Shkupit, por në fakt është aktor. Jam shumë e kënaqur me regjizorin Enke Fezullari, është hera e dytë që punojmë së bashku. Është kënaqësi e madhe dhe ndërkohë është dhe një përgjegjësi shumë e madhe, sepse për herë të parë përkthehet e Kuba kjo pjesë e Euripidit në gjuhën Shqipe, dhe Shkodra ka, si të themi, privilegjin e madhë që të takohet publiku me këtë vepër, sidomos me këta aktorët që jam shumë I gëzuar që takohemi për herë të dytë pas zhurmave. Kemi si të themi ndërkohë një dhuratë shumë të madhe sepse kemi prezencën e Zotit Karaga nga Maqedonia e Veriut. Kemi në këtë shfaqje Rezarta Zmaja e cila do jetë pjesë e trupës, do jetë një sfidë madhe që dhe këngët edhe antikiteti takohen në skenë. Ndër aktorët që do të luajnë është edhe Adem Karaga, nga treva shqiptare të Maqedonisë së Veriut dhe drejtori I teatrit kombëtar. Ndjen vërtet shumë I privilegjuar që nga ftesa që morën nga Rita edhe unë dua publikisht ta falenderoj. Në mendjen time se që ndjeva në fakt, Lali, ki kujdes, duhet të shkosh në Shkodër, kupton, edhe nuk ishte e lehtë për mua, aq më tepër për derisa gjithë këto vite, dekada, shekuj, ne kemi shijuar Shkodrën pa qenë në Shkodër, sepse ka ditë na fali gjithmonë aq shumë dashuri, art, sidomos, edhe ne vetëm jemi ndjetë begat me atë që njerëzit e Shkodrës ka ditë t'japin kulturës sonë. Sigurisht që për mua është një përgjegjësi e jashtëzakonshme për të qenë brenda këtij kasti të mrekullueshëm edhe për të ndjerë zemërgjërsinë edhe mikpritjen bujare që shkodranët karakterizojnë. Ne I njohim si të tillë edhe s'kishte se si të mungonte kjo gjë edhe në ndjesinë time të parë që unë erdha në Shkodër. Në muajin maj është programuar që në vendin ton një javë t'i kushtohet kulturës greke. Pikërisht gjatë kësaj jave në Shkodër do të shfaqet edhe premiera Hekuba e Euripidit, ndaj edhe përpunohet intensivisht në teatrin Migjeni që kjo të jetë gati. Është hera parë në historinë e teatrit Migjeni të Shkodrës që vihet në skenë një premier nga antikiteti grek.